Pse sheqeri na bën të etur? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Pas një vakti të kripur zakonisht duam ujë të mjaftueshëm për të shuar hetjen. Por diçka e ngjashme ndodh shumicën e rasteve kur ne konsumojmë diçka të ëmbël, si për shembull një çokoladë apo një pas. Dhe për këtë ka një shpjegim, madje edhe shkencor. Pse sheqeri na bën të etur? Kur ne konsumojmë sheqer, ai fillimisht shkon në stomak dhe më pas kalon në gjak, shpjegon Caroline Povien, profesore në Departamentin e Endokrinologjisë, Diabetit dhe Ushqyerjes në Universitetin e Bostonit. Pasi hyn në gjak, rrit nivelet e glukozës, sheqerit dhe qelizat lëshojnë ujë për të rivendosur ekuilibrin në përbërjen e gjakut. Ndërsa qelizat humbasin ujë, truri merr sinjalin dhe na paralajmëron të rrisim nivelet e hidratimit të trupit ton, duke intensifikuar dëshirën për ujë.